pas ndarjes me Tamona, është rritur me 50% numri i divorceve. Pra, divorci është kthyer në mod, apo ka arsye të tjera? Divorci, shiko, nuk ka arsye të monës edhe e këtit. Nuk kanë divorci? Nuk, absolutisht, jo. Divorci vjen për arsye ekonomike, për arsye të tjera. Osh më bëni se s'ka para. S'ka para, zotni. O, mi pse u nda meta kur e madhe, ta kanë lek? Si? Po ku i di edhe nda se nda politike të në mërqerë fleti këtu, po ku e di ti se u ndarë ato po s'u nda. Po të rathia, është arsye në një mërdhënë në qift? Apo falet? Jo, po dhe falet dhe s'falet, po të them që zakonshme është që kanë shkurë, dhajtë, si fete, si meshkuj. Kanë shkurë. Pikë maroj. Bili, bili, ka qifti që kanë nga kompromiset në këtë me... Ka e marrëvesh. Që kanë me këtë mohabet, e këtë qarë dhe jo. A, pra. Nërso unë jo. Atëherë që ka arsye leku? Që arsye leku, një ishi, është leku, një ishi. Pa lek, pa brek, ha? Pa lek, e qërë fjetë. Me këto gota, me këto quna që jënë sot, nuk duhet të martohen pare. E këto e kanë me në disko, i rra, dro. A të që janë të martumë se ndajnë, apo bëjnë se ata të Hollywoodit? Ndikon kjo? Shqis një kome. Ndikon dhe Hollywoodit? Shqis një kome, jo. Se bë, shef moshën tonë ti që ne ngordhim për gratë. E? Qifti Meta Monika kanë dikur? Shofi njerëzit njëri tjetërin, mërë s'kryrë në mod? Ato janë jalanxhi. Jalanxhi. Të jalanxhi, turqe, jalanxhi janë për të shmangur pasurinë. Ato prap do bashkohet një dite. Ashtu, a? Ne. Po do lina burgu i lirë Meta bashkohet prap. Divorci Qifti Meta nuk është si divorci Hallexhinëve dhe njerëzve të tjerë të Shqipërisë që ndahen nga dhuna, ndahen nga varfëria. Divorci Qifti Meta është çështje xhelozie, sikur kështu i ndodhi Ilir Metës i hyri vetën në qiell dhe u bë Don Juan në pleqëri. Dhe femra ku ndjehet e braktisur, ajo bëhet bish, e tradhtuar, e abandonuar, ajo hakmor, ajo fjala që thot fishta, ruhu nga rrasa e lëmume, ruhu nga buça e tërbume, ruhu nga gruaja e lëshume. Shiko, divorci ndikon nga jeta qiftit, nuk ndikon as Monika me Lirin, ndikon mes burit dhe grus. Burit dhe grus, ka të bëj leku? Kur dy njërës dashurohen, nuk ka të bëj leku, ka të bëj zemra dhe dashurian. Okay. Kurse ato që janë lekiste, ndajen. Për mendimin tim është më shumë ekonomia se sa ajo klasikja, xhelozia. Ju ka ndodhur për çfarë dikë tjetër? Një pyetje shumë e thjeshtë. Po, po, pse jo? Bëhet tafe fare, bide të pysish për shorën time, ajo më thot që jo, tjera, si në altar. Për në njerë, i është dhe ajo si puna ime, shumë, altari është tjetër që, altari është dikush i ka thangë, kështu dhe ka shkuri diçka. Është një, ka dhe vërtetësi aty, gjithsesi do më. Gjithsesi, ka vërtetësi, në gënjeshë më të madhe të botës, ka një, përqindje, vërtetësi e brenda gënjeshës. Unë vet, jam për divorcin, sepse si që mendohet për fëmin që po të ndahen këto fëmija është keqë për fëmin edhe ndjen një farë keqardje, por ku rri me një familje të coptuar, e disi është krasime shumë i thjeshtë. Një familje e coptuar, burë e grua është si kur të rrizish fëmijit në ngërmadha, nuk është shpi, më mirë të rritën në një shpi tjetër në themele, të njërës e të tjetëri, se sa brenda shkatrimit.